Që shqiptarët paguhen më pak në rajon, këtë tashmë e dim, por Instat kanë zjerë një studim si pas të cilit e rezulton se mesatarisht një shqiptar paguhet me 351 lek për një orë pune. Të dhënat i referohen viti 2016, ku vjetërese si përmarjet që paguhen më shumë, janë ato që zhvillojnë aktivitete financiare dhe të sigurimit, ku një orë pune kushton 700 lek. Në bazë të orëve totale të paguara, paga në këto sektor arrin deri në 124.000 lek në muaj. Pas kësaj renditen aktivitetet e informacionit dhe komunikacionit me 521 lek për orë. Aktivitetet ekonomike me koston më të ulët janë akomodimi dhe aktivitetet e shërbimit të ushqimit me 241 lek, industria përpunuese me 250 lek dhe furnizimi me ujë, aktivitetet të trajtimit dhe menaxhimit të mbeturinave me 254 lek, por sa orë në javë punojnë shqiptarët. Më të privilegjuarit për këtë rezultojnë të jenë punojnësit e administratës, pasi janë të vetmit që punojnë më pak se 40 orë në javë, që është edhe limiti i vendosur me ligj. Sipas të dhënave të Instat, sektorët ku punojnësit punojnë me orar më të gjatë janë në pasuritë patundshme. Anketa është kryer në terren në periudhën prill-maj 2017 dhe ndjek një periodicitet 4-vjeçar. Anketa e kostos së punës kryet pranë ndërmarrjeve dhe përbën një nga burimet kryesore për matjen e niveleve dhe përbërjes së kostove të punës.